pastaj. Gerta, ndiz mikrofonin. Sinqerisht. Nuk i... S'ja bëj hallall vetes me bo me ndodhë kjo lloj pakujdesie. Po t'i ndodhi gjë të lajmëron vllai i madh. Po nuk ka më ça s'i lajmëron ai. Po e shohin o jo se kanë kamerat aty. Po nuk ka puna mor ti. Po nuk do të me lënë në dorë në të në dorë. Po të lajmërojnë se i kanë kamerat e hapen se Po jo ora ça thua. Kur dalësh par zotin mbylle derën të lutem. Mhm. Hajde ikim një gjë. As ti mos fli sot aty. No, s'ka shans, betohem nuk ka shans. Nesër fli. Ore nesër po Sepse ajo dukej tani ishte shumë mirë. Po sot. Ishte po. Ti që unë nuk e di do ketë vërtet viç apo jo. Ua. Diskuton ti tallesh apo ça? Po ça thu mër zemër mos e fut kot. Po jo, më shpirt bash. Ore. Nuk është nuk është puna më, po do të me do të me bë sfidë se kena dhe sfidë. Kena sfidë o zemra. Çfarë do të pimë gjë që të na vi zëri? Vezë. Morë zërin sot. Vezë. I gjë, a i marrim jorganat? Më gërvisht Ma, ti komplet. marrim një dy çarçafë i shtrim aty te skena dhe jorganat edhe gjumë. Po jo mër, jo, nuk bëj unë skema me ty më. Betohem E e unë, e, sinqerisht. e kam unë besimin unë. Nuk ka punë Unë besimi aq më e e kam. sfidë. Jo, aq e kam unë, nuk. Unë po është një nga një nuk ka shans më. Erta, kjo është sfidë. Sfidë që e Sfidë kena është. gjithë ne Po bashkë. puna është se, Nuk e kam as unë me ty, as ti me mua, as ti me dikan tjetër, e kena gjithë bashkë. Po, po, vetëm ne dy do rrim atje. Po jo mos sa puna në dy, unë, ti, Aldo, Rizarta, Dania. Vjen Do edhe rrim si Rozi, grup. vjen edhe Rozi, po mos e shih se ka qellu e lodhme.